I'm very proud to be the first African. I'm proud to be the first woman. E sa po emëruar, drejtoria e përgjithshme e Organizatës Botërore të Tregtisë, Ngozi Okonjo-Iweala, thotë se ndërsa ndjehet e përulur dhe krenare për rolin e saj historik, është e rëndësishme që OBT-ja të jap rezultate. I'm focusing on delivery. I'm focusing on getting results. Jam duke u përqendruar tek dhënia e rezultateve. Dua të sigurohem që njerëzit ta kujtojnë kontinentin tim se nxori udhëheqësen e parë të OBT-s që solli ndryshimin. That made a difference. Dhe kjo nuk është hera e parë që 66 vjeçaria bën histori. Ajo ishte gruaja e parë që shërbeu si ministre e financave për disa vjet dhe gjithashtu ministrja e parë femër në Nigeri. Ajo gjithashtu punoi për 25 vjet në Bankën Botërore, përpara se të kthehej në vendin e saj në 2003. Në Twitter vërshoi mbështetje për emërimin e saj nga zyrtarët e bankës. Zonja Okonjo-Iweala thotë se tregtia ka të bëjë me njerëz dhe me fuqizimin e atyre që janë lënë në disavantazh, si për shembull gratë dhe pronarët e bizneseve të vogla dhe të mesme. Bashkëdhetarja nigeriane Nkoyo Toyo, ish antare e parlamentit dhe ish ambasadore në Etiopi dhe në Bashkimin Afrikan, ka punuar me zonjën Okonjo-Iweala dhe thotë se ajo gjithnjës janë ndryshimin. Ajo është inovatore e shkëlqyer. Për Ngozin ka të bëjë me atë çfarë mundet të bëjë dhe çfarë ndryshimi mund të sjellë në situata shumë të vështira. Ajo thotë se do të ketë një perspektivë të re për çështje si bisedimet për tregtinë ndërkombëtare pas konfliktit të vazhdueshëm SBA Akin. Unë mendoj se pozicioni unik në të cilin ndodhet Ngozi është se ajo po përpiqet të bëjë pyetjen po në lidhje me pjesën tjetër të botës dhe kjo i jep asaj hapësirën e duhur. Asaj do t'i duhet të trajtoj me shpejtësi ndikimin shkatërues të pandemisë së koronavirusit. Ajo thotë se OBT-ja mund të bëjë shumë më tepër. So a very top priority for me. Përparësia kryesore për mua do të ishte të sigurohesha se kemi arritur në disa zgjidhje, se si OBT-ja mund të ndihmojë që vaksinat, ilaçet dhe diagnostikimet të bëhen të arritshme në mënyrë të barabartë dhe të përballueshme për të gjitha vendet, veçanërisht për vendet e varfra, sepse tani për tani na mungon qasja e barabartë. Because right now we are lacking equitable access. Emërimi i cili hyn në fuqi më 1 mars u bë pasi presidenti amerikan Joe Biden mbështeti kandidaturën e saj që ishte bllokuar nga ish-presidenti Donald Trump.